102 i ditës. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot do të nisim emisionin ton duke lexuar sinaksarin ku do të njohim jetën e shenjtorëve që nderohen sot nga kisha jonë shenjtë ortodokse. Më 26 të këtij muaji, kujtimi martirit të shenjtë të madhe të lavdishëm. Dhimitër Mirovliti. Urojmë të gjithë besimtarët e cilët mbajnë emrin e shenjtorit të madh, gëzuar dhe për shumë vjet. Shën Dhimitri jetoi në Selanik në sundimin e Galer Maximianit. Rrithte nga një familje e mirë dhe aristokrate e provincës së Maqedonisë, dhe të gjithë e çmonin, jo vetëm për origjinën e tij fisnike dhe paraqitjen e hijshme, por edhe për virtytin, mençurinë dhe mirësinë. Edhe pse ishte i ri, ezoteronte mjaft mirë artin ushtarak, ishte graduar nga galeri, që atëherë ishte qezari perandorisë e lindjes, generali ushtrive të Thesalis dhe kryekonsul i Greqisë. Por këto pozita nuk e bën që të humbiste kuptimin e gjërave më thelpsore. Zemra ti ishte e prekur nga besimi në Krishtin dhe shpërfilli lavdinë botës. Pjesën më të madhe të kohës e kalonte duke mësuar dhe interpretuar publikisht fjallën e Perëndis. E fjalla ti ishte bindëse, ishte vetë jeta ti, ishte një zbatim praktik i drejtësis, paqes, dëshuris për vëllezrit. Madje një numër i madh paganësh u bën të krishterë, me gjithë përsekutimet e ashpra që kishin nisur perandori kundër të krishterëve. Perandori Maximian, po korte fitore brillante kundër skitheve, kur kthehe nga Roma ndaloi në Selanik, që të mblidhte turmen për t'u ofruar idhujve. Por disa pagan gjeloz për suksesin e fjalës së Dhimitrit, përfituan nga prania perandorit në qytet, edhe e denoncuan shenjtin të perandorit si të krishter. Çudia e këtij të fundit u shnërrua në zemërim të furishëm, kur mori vesh se Dhimitri i besonte Krishtit dhe se predikonte me sukses, duke shfrytzuar vendin e tij në asamblet zyrtare. E kapi dhe e futi në një qeli të ngushtë dhe të errët. Një akrep ju afrua të këmba për ta pickuar, por me shenjën e kryqit e zhduku. E lante vetëm në lagështiren dhe ere në keqet ati vëndi. Nuk i bën as pak për shtypje këto, imbushur me gëzime ndonë të kungimin e afert me pesimin shpetimtar të Krishtit, por duhet të priste deri në fund të festimeve të organizuara me rastin e triumfit të perëndorit që të realizoi martirizimi ti. Si që kishte zakonet të tila raste, Maximiani kishte organizuar në amfiteatër lojra me gladiator. Kishte sjell me vete një burr vegan me fuqi Herkuli, që quhej Lie, nga fisi vandalëve. Ishte kaq i fortë dhe i shkathët sa askush nuk i kishte rezistuar, i vetëm ball për ball. Nestori, një djalosh i ri krishter, si pa krenari në kotë që kishte perandori për krakti vegani, vendosi ti të tregonte se vetëm fuqia e Krishtit është e vërtetë. Iko me vrapte Dhimitri edhe i kërkoj lutjen dhe mbrojtjen kur të ndeshej me gjigandin. Shenjti i bërin mbi ball kryqin edhe i dërgoj si Davidi për ball Goljathit. U paraqit në amfiteatër, ndërsa turma bërhoriste për Lieun. Nestori u afrua para perandorit, hoqi tunikën dhe tha: "Perëndi Dhimitrit, e jam ndimo." Që në hapin e parë, kur vigani e mbërtheu djaloshin, a i levizi dhe i nguli kamën në zemër për vdekje. Të gjithu shtangen nga kjo sken dhe pyetin se si barbari ra me një herë për tokë
nga fushia një fëmije, ndërsa perandori zgjente nga tërbimi. U ngrit dhe dha urdhër t'ia pristin kokën e Nestorit jashtë qytetit. Maksimiani kishte dëgjuar nga goja e Nestorit për Dimitrin dhe mendoi se mos shenjti kishte bërë ndonjë magji. Ndaj urdhëroi rojat ta vristin me hesht atje ku ishte, në burgun e nëndëshëm, pa gjyq. Disa të krishterë ishin të pranishëm kur ekzekutuan shenjtin. Ata pritën derisa ushtarët u larguan dhe e varrosën trupin e tij me devotshmëri. Lupi, shërbetori Shën Dimitrit, ishte edhe ai pranishëm për para se ta varrosnin. Mori tunikën e martirit të larë me gjakun e tij dhe vuri në gisht unazën mbretërore që mbante. Manën e këtyre dy gjërave, Lupi kreu shumë rekulli dhe shërime. Kur Maksimiani mori vesh këtë gjë, dërgoj ushtarët ja pristin kokën dhe shërbetorit besnik të shenjtit. Perëndia bëri që të buronte mirë shëruese nga trupi shenjtit. E që 1600 vjet më parë, shumë herë, Shën Dimitri ka shfaqur dashamirësim për qytetin e Selanikut dhe banorët e ti. I ka mbrojtur nga mësymja barbarëve, i ka shpëtuar nga epidemitë dhe zi të bukës, ka shëruar të sëmur dhe ka ngushëlluar të pikluar. Çudit e tij janë aq të shumta, sa që ai që do të guxonte t'i numëronte, do t'i gjante të pamendit, që donte të numëronte kokrat e rërës. Në të njëjtën ditë, kujtimi i transferimit të ikonës së Shën Dimitrit nga Selaniku në manastirin e Pantokratorit në Konstantinopoj, e cila më parë ishte vendosur brenda arkivolit të tij. Kur perandori Manuel Komnini u nis për të luftuar në Sicili, Josifi, igumeni me zë i manastirit të Pantokratorit, e takoi në një fshat afër Selanikut dhe i kujtoi premtimin që kishin bërë të parët e tij për t'i dhuruar manastirit të Pantokratorit ikonën mrekullibërëse që gjendet brenda arkivolit të Shën Dimitrit në Selanik. Perandori pranoi me gëzim dhe e transportoi me mallështi ikonën deri në Konstantinopoj. Atje u prit nga shumë murq dhe laik, të cilët u gëzuan që tashmë, ashtu si Selaniku, edhe ato do të kishin mbrojtjen e martirit të shenjtë. Në të njëjtën ditë, kujtimi martirit të shenjtë Glikoni mbaroi me shpatë. Martirët të shenjtë Artemidori dhe Vasili mbaruan me shpatë. Martiri e shenjtë Leptina mbaroi si e tërhoqën zvarr në tokë. Si dhe kujtimi të tërmetit të madh të frikshëm, që nga dashuria për njerëzit, Perëndia e dërgoi në qytetin e Konstantinopolis në vitin 740, kur mbretëronte ikonoklasti Leon Izauriani, që të krishterët të pendoheshin për mëkatet e tyre të shumta nga ky kërcënim. Sot kujtojmë gjithashtu Shën Athanasin i manastirit të Medikionit në Bitini. E vinte nga një familje aristokrate e Konstantinopojës. I ati donte të fuste në administratën e thesarit publik, por i riu dëshiron të mëtej për pasurin që nuk prishet, pra t'i shërben të mbretje qjedhor. Kështu vendosi të largohej nga shtëpia teatit, për të shkuar në manastirin e simboleve, në Bitini. I ati ndoqi nga pas, por nuk arriti do t'ja ndryshon të vendimin. Pa kohë më vonë, Shëni Qifori dhe Shëni Kita, i manastirit e Medikionit, në brigjet e Lespondit, eftuan t'i bashkohi vllazërisë tyre. Athanasi u bë biri shpirtëror modeli i Shenikitës, ndihmësi, këshilltari i tij dhe pastaj ikonom i manastirit. U hirotoni sprift, fjetin e paqe me 26 tetor të vitit 814. Kujtimi murgu të shenjtë dhe martirit të ri Joasaf mbaroi me shpatë.
ishte murg dhe dishejpulli patriarku të shenjtë të Konstantinopolis, Nifonit, i cili e kishte marrë me vete në malin Athos, kur kishte shkuar njëherë në Rumani. Digjej nga dashuria për Perëndin dhe i kërkoi bekimin atit të tij shpirtëror që të martirizoi. Para se të vdiste, Nifoni dha bekimin dhe i parashikoi se do të martirizohej në Konstantinopoj. Kështu dhe ndodhi. U paraqit vetë përpara armiqve dhe rrefeu para të gjithëve se besonte trinin e shenjtë dhe mishërimin shpëtimtar të Zotit tonë Isu Krisht. E torturuan dhe më pas i prenë kokën më 26 tetor të vitit 1536. Në të njëjtën ditë kujtimi shënthoi filit të shpellave të Kievit, episkopi Novgorodit dhe Pskovit. Kur vdiq Shënjonai Novgorodit me 50 orë të vitit 1471, populli zgjolli si pasues të fronit kryedhjakonin e manastirit të Otenskut, Theofilin. Puna ti ishte e vështirë, sepse në këtë kohë, qeveritari i qytetit krenar të Veriut ishte në konflikt me princin e madh të Moskës, Ivanin e III. Me gjithë para lajmërimit të kryepiskopit të shenjtë, të revoltuarit, u përpoqën të vendosnin Novgorodin në nënmbrojtjen e Lituanisë, duke hequr dorë nga besimi ortodoks. Një luftë vëllavrasëse shpërthen edhe pak kohë më pas, në vitin 1478, princi i madh mori qytetin. Dy vjet më vonë, Shënthofili u bë viktimë shpifjeve dhe internua në manastirin e Çudovit në Moskë. Në vitin 1485, ai u sëmur rënd dhe Shënifonti i Novgorodit ju shfaq dhe e këshilloi që të shkonte sa më parë të shikonte lavrën e shpellave të Kievit, ashtu siç kishte dëshiruar më parë, sepse vdekja po i afrohej. Me gjithë dobësinë që ndjente, u nis për në Kiev, por sapo arriti në Dnjepr, u informua se do të largohej për në qiell. Trupin e tij e varrose në shpellat e Kievit. Sot gjithashtu kujtohet dhe Shenandoni, episkopi i Vologdës. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Isu Krisht, më shirona, amin. Ndoqët, shenjtorin e ditës.